Korrupsioni është kërcënim serioz për funksionimin demokratik dhe të ardhmën e shtetit tonë. Unë si presidente e Kosovës dhe udhëheqëse e Këshillit Kombëtar kundër korrupsionit, së bashku me institucionet që janë të thirrura për ta luftuar këtë dukuri, jemi zotuar për zero tolerancë. Por për ta realizuar këtë zotim, na duhet edhe ndihma juaj, së bashku kundër korrupsionit.